Kur jemi në mirësi, nga jërë bëjmë garë kush është më i miri. Tutar puna mbarë çdo ditë, thuç besimtar i mirë jam. Tu të dhuroj i madhi, zot familje e fmi, thu s'ka më besimtar se unë. Em hasiben nasu e ju trekua je kula amen na hum la juftenun. Thot Kurani amen dun njerëzi dhe i logaritën kesh mendimet se do të thojnë besum dhe zdo s'provohen. Kur jem mirë, besimtari dhe besimtarja, musimani dhe musimania, bon s'ti kur me gjen imani dhe besimi i ti në qelë, pon s'prov, pon dit vështirë, pon halt madhë, pon shtratin e spitalit të smurë, po me smundje të pashirushme, po kur të ndron jetë fëmia, kur largohet nga kjo botë një i dashur i yt, kur ke qenë pasur dhe kthehesh brenda ditës në i varfër dhe je me pushtet dhe brenda ditës bjen nga pushteti, po kur sprovohesh a je i njëjti me të madhin, zot i qofshin fal, apo e hum busullën e jetës dhe shikohet nga ty që dali nga zemra, nga shpirti dhe mendimet e tuja, mendime dhe zemër hipokrite. Se e ke besu të madhin zot me interes dhe ke thonë po mje blek o zot i mirë, po mje pushtet është zot i mirë, po mje fëmijë është zot i mirë, po mje probleme si e ka gjo zot im. Hasha lillah. Em hasi ben nasu e ju trekua je kula menna umla juftenun. A mendoj njerëzia që besun, thot sëmdusi, se than me gjuhët e tyre besoj patunqëm dhe nuk do të futen në provim, gjithë në provim do të futen. Për të pa besojmë sinqerisht dhe për të pa besimi sinqerë në çfarë gradë është, nuk shpëton njëri, s'kan shpëtu profetët e të madhit, zot, Ibrahimin a.s. e sprovoj dhe e hodhën zjarë. Nuk tha i madhi, zot, mu më gjetë se unë jam njëri u mirë, pëse zjetën e i të keqë. Këte janë kuptimet e shejtanit dhe jotë Rahmanit. Këto janë kuptime telenovelash dhe jo të Kuranit. Ibrahimi a.s. drejt vdekjes ishte për të ranë zjarë. Tha hazbi Allahu, wa ni'mal wakil. Tha mjafton i madhi Allah. Kështu ka thonë drejt për zdrejti. Këto janë besimtarët e vërtet. Ishte në sprovë madhe, vdekjen e kishte afë, ishte duke ranë zjarin për vëllus. Populli zullum që are hodhi, spati problem. Tha e besoj, kjo është thelbi islamit. E besoj, sinqerish, patunqëm, me dashurit madhe, me kuptim të madhe, me hapsirë të madhe, me mbështetje të madhe ka ai, në ditë vështirë edhe në ditë mirë, në sakrificë dhe në probleme dhe në ditën më të mirë të jetës, i soj jam me të madhin Zoti qofsh afal. A Zotin afal neve i kemi gjitha të mirat gjithmonë ankohemi. Wallahi po. Për Zotin vlezër motra, na fal Zoti gjithësisë. I kemi gjitha të mirat, ti shofsh njerëzit sot vetëm ankohen. As i Jeshu anku me smundjen shtrat nuk u ngren dot nga shtrati i tij. Ne e gjetëm atë thot të durushëm sa njeriu mirë është gjithmonë kthehej te kund. Thot Zoti gjithësisë në Kur'an, mtajve goditën profetin e gjakosën, i erdhën dëmet nga gjitha anët, ju ngushtu jeta në Mekë se leshin të fusë dhe më dëshin me evra. Tha i madhi Zot, nëse unë nuk dita ti thras njerëzit në formën më të mirë, nëse ti s'je i mërzit për mua gjithë kjo që më ndodhi s'ka problem. Pra një gjoje sot Islam real. Dëgjoje konceptet e mëdhaja kuranore. Wala nablu annakum, o njerëz, Kurani, sure Bakare, tha o njerëz, do t'ju provoj. Drejt Zotit gjithësisë, ne themi wala nablu annakum bishej, me çfarë i madhi Zot do të na sprovosh? Tha me frikë, tha me smundje, tha me humbje të pasurisë, tha me humbje të mbjellave. Që i kanë në përshata, nuk eci këtë vit e mbjella ashtu siç duhet. Po i madhi Zot, gjitha këto janë për njeriu. Ne çfarë duhet të bëjmë? Tha, "U beshir el sabirin." Tha, "Përgëzoj ato që janë durushëm." Qofse ke frikë, ndodh diçka në jetë, të humb pasuria, ke një smundje, të ikën një person në familjes dhe vdes, apo ke problem me të mbjellat që i ke esencën e jetës tënde, se me ato shet dhe me ato jeton dhe me ato ushqehesh, çfarë ndodh? Më qofë se thu, Zotë më ke haru, Zotë im sjega i mirë, Zotë im së më dha mirësi, Zotë im bori pa drejtësi se mu ma soli dhe tjetëri ka, s'ke hum nga feja islame. Ke tregu shenjat e hipokrizis, besimit dhe mos kuptimit, thot Kurani, o beshqire e sabirin, tha përgzoj ato që janë durushëm. E ledhine i dha e sabet hum musibe kalu, ato që kur i godet në një pakënç me thonjë, Zotë, ne jemi tujet, ke ty do vim. Inna lillah, Zotit jemi,
Prona ati jemi, krijimi ati jemi, në tokën ati jetojmë, çdo gjë për ati e kemi. Inna lillahi do thot kjo. Wa inna ilaihi rajiun. Tha Zot tuaj jemi, këtu do vim. Lla dhe motër të begatoft i madhi Zot, të Allahut jemi, të Allahut të shkojmë. Këto i thot besimtari mirë, prandaj thot për gëzoj të durushmit. Në çdo lloj sprove bëjnë durim. I lutën Zotit t'i alargojë atë problem. Atë hall dhe atë siklet që kanë dhe thojnë të Zotit jemi, ka ai do shkojmë. Thot ulaika alehim salawatu min rabbihim wa rahme. Tha ato do t'i fal, do t'i mëshiroj dhe këto janë rrugën e drejtë.